Ka, cilat janë skenaret se si mund të shkoj, se si mund të zhvillohet? Skenaret normal do të duhet ishte që fillimisht ishte bërë kërkesa në kuvend, për dhënien e autorizimit, mbas miratimit kërkesës, ti drejtoj kërkesa gjukatës dhe gjukata të jepte, ndoshtë, po të njëtë vendim mund të jepte sështë në gjë. Kjo është skenari normal. Pas të momenti, pas të e del urdhër e ekzekutimit dhe ekzekutohet, me urdhër të prokurorit, pas të e në përmjet oficerit policisë gjyqësorë, bëhet ekzekutimi i vendimi. Që do të thotë, nëse do të mbetëshim me të njëtat mënyre, do shkoj, do i meri pasaporta, do i bëj njoftimi dhe sigurisht do kishte një seancë ku ai përsëri mund të zgjedhet mos paraqitë. Kjo është faza e parë. Tani, vetëm dy skenare kanë në momentin të mbetë të vlefshme. Një është që organi procedues në këtë rast prokuroria, pasi ka marrë këtë vendim, ti kërkoj kuvendit lëshimin e autorizimit dhe pastaj të bëj ekzekutimin. Dhe një skenar që mund ndoshta të jetë ky i disponueshëm, përsa ko nuk është vlerësuar si i nevojshëm, marrë autorizimit para prakisht, që për mua është gabim, po gjithsesi kështu ka ndodhur, mund të jetë që të vjetë në ekzekutim pa marrë autorizimin e kuvendit dhe këtu pastaj do kemi një. Në parim mund të ndodhë, por këtu do kishim i përplasje, sepse normalisht do të bërisha me sa kuptohet, do rezistoj, pra nuk do i nështrojt të vendimin, nga nga tjetër policia do hasë në vështërsit e ekzekutimit një vendimi cili për mua bie hapta zindesh me kushtetutën, dhe sigurisht vendimit gjyqësore janë detyrueshme, por jo ato që shkelin kushtetutën. Tani se si mbrohesh në një vendimi që është i pa, më thënë, është në kundërshtim me kushtetutën, kjo është ka lloj alternativa, dikush mund zgjedh ta kundështoj atë, edhe ti bindet njëkohësisht, dikush tjetër thot nuk i bindem, pastaj është mënyra se si do i qaset organi që është shtrëngues, pra se si do ndërveproj policia me prokurorin. Por nuk do lind të shihet mira një zbatim forcërisht i këtij vendimi pa marrë një autorizim nga ana e kuvendit, përveç shkeljeve që për mendimin tim janë të qarta, nuk mendoj se do i shërbente interesit publik.